Adamı bir kafe var. Adamı bir kafe. Adamı bir kafe. Tashi jam bler, jam bler çun atu, por në krye të tavolinës është vetëm një, jo unë ja presni. Në krye të tavolinës është vetëm jam. Nana ma nana. E ke parasysh morëm telefon shifër, ku e ke burrin? Nëse më thatë të hit me si burrin. I ditë për para, se i thasha saj ku natë svetë, gjë i thasha. Nga jem nga kuka, më s'kollë mojë, më s'kollë mojë, ta, pëse më pa më, ma po mi shiko kërë i thasha, pëse, vdes për ju. I them nga si ju, pa saj saj i thasha, nuk i thasha nonë s'ti me më vorë. Ta shtem nga si ju, kjem djaliri, pidh nonë e si të zvetë nga makina, nuk pa ta hukë shasyri nga shasyri paske. Po ti nga jes, gjazi, nga po kërëti, pëse i një ju dhja, ba është taj mi kunata, si kunata ta shtim, prego, ta këta e kom modrën e burin. Gajri nga Bogradi, se kam lehtë ashtë provu nuk kam, nuk isha me ta. Nuk je shumë njeri i mirit. Edhe galate, dy bjot dhe magin, vilon në zhugrytën vejet, e këtë ta. Vër, në koti ca kunja i gjep. Ta shi unë thamë që shtu t'im fujë, jo. Skur i thash një onit, a do me bëjqa, a do me pa më kushja mund. Kaj milion lek s'ta kaj që du, e mbas më rujkari, no. Puti milion lek që në aty, në hajtë më shkif mund se kushja mund. Palosh. Dregu mu ti pilat, unë pilat Lirë të shiu s'du me si vetë, mësë më tregu mu ti pilat në më tregu mu. Në ngoj da ka mora shu pa? Po li mësë më nga mora, s'më goja, s'më lesha, s'po unë e shim vend me dajt. A duar me pikave? A dhe mor pikave? E, shima dhe s'më lef njërë mu ti. Tregu ti mu pilat, i vrawa i shiu rog. Trego mu ti. Ata është një që taksia ti o kërë. Në zërë i shura. A në trego mu ti ti va. Qa i fodrë të në zërë? Shifort, ma shita shishim ja. A shifort, qa piti shbore? Aja futlapen? Ma shak. Pëllaj shok pa bun? Bobe! Bindur që i shoku ime ka po video në Kastile. Po dhe unë këshu mendoj se e ka po Kastile. Me dhe unë këshu mendoj. Të gjithë këshu mendojmë.